Elvi! Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. A do të më thëni kusharak? E dëgjon këtë Florin çfarë thot? Ka filluar të marrë informacion edhe për Azoret. Të la pa punë. Plotësisht e gabuar. Okej. Ishte perl. Faleminderit për inkurajimin Elvi. Përgjithshmërisht e di si mirë, do them. Okej. Rregullaj. Po ja pun vetes më duket Elvi. Sa i përket ditës sotme, pra realisht vendi do ndikojë nga kushtet e qëndrueshme atmosferike. Moti do të jetë me thiellime, pra me orë të tëra me diell, por siç e thap, nuk do të ndonjë edhe antenimet e vranësira të herë pasheshme. Ato do të vinë kryesisht të mesme dhe lartë, pra transparente. Duke filluar nga orët e drekës dhe kryesisht pasdites dhe mbrëmjes, për mbi territorin e vendit tonë pritet gradualisht kalimi një formë të ftohtë atmosferik. Pra në orët e vona të mbrëmjes do të kemi shtim të vranësirave mesatare dhe të dendura, si dhe fillojnë reshjet e shiut të herë pasheshme intensitet të ulët, pra në orët e vona të mbrëmjes. Po pse moj Elvi, pse ma thyve zemrën? Patjetësisht që ti bëjmë sot ka pritet kalimi një formë të ftohtë. Si që thash pra, temperaturat sot në zonat malore u regjistruan minus 1 gradë në zonat malore, ndërsa në ato të ulta në mbregdet 3-6 gradë Celsius. Ndërsa për temperaturat e mesditës, jo në 18, por 17 gradë në zonat malore dhe 22-23 gradë në zonat e ulta dhe ato bregdetare, pra ditë e ngrohtë. Era do të fryme drejtim nga kuadrati jugut e lehtë deri në 3-5 metra në sekondë, por duke filluar nga orët e pasdites dhe kryesisht ato të mbrëmjes, era fton intensitet dhe bëhet tepër intensive, kryesisht në Luginë dhe në bregdet, dhe shpesi që arrin deri në 15 dhe 20 meton dhe valizim në detet të forcës 4 dhe në 7 balë. Okej, do më thënë nesër ne të marim qadrat. Fatkesisht nesër është për qadra. Po pas nesër? Pas nesër do presim, kryesisht ditë e thjellët. Unë jam e pa duruar. Do të thotë kryesisht nga pas nesër fillojmë përsëri thjellimin. Dhe pastaj nuk kam më shi fare? Përstaj përket ditën në vazhdim, pritet më të kryesi shiktjelët, pra nuk pritet në reshe shiu, por që pritet dhe një temperaturave, si në vlera minimale, ashtu da të me zitës, pra do kemë vinjë një gogjat, gradualin të temperaturë. Matilde, ka me merak, Elvi, me qënë se erdi dita e verës, me ndonë që gjitha ditët në vazhdim dhe tjenë në ngrota dhe me djelë. Këtë problem ka? Po. Jo, avash, avash. E qartë. Nuk e di pse keni marrë ju çunat sot një detyrë të më prishni mua ditën edhe të më thyeni zemrën. Nuk po ta prish njëri ditën as pak, Matilda, këto janë gjëra që vijnë nga Zoti. Nuk kemi ç'i bëjmë kohë. E di ka një moment, një detaj, edhe më dëgjon dhe Elvi. Për shembull, kur ka një informacion që nuk i pëlqen Matildës, koleges, për të mos ia thyer zemrën, kalohet. Sot është ditë me diell, nesër shkojmë pas nesër ka diell prap. Po mirë, ti për atë punë ta bën me diell, ne problemi është që të çosh nesër mëngjes da gjesh shi dhe thosh më gënjen. Megjithatë, kjo mbetet për të diskutuar. Elvi, ne të falenderojmë shumë që ishe me ne sot edhe për gjithë punën tënde. Faleminderit Elvi, ditë të mbarë.